Përshëndetje dashur miq dhe mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Unë jam Elona. Sot ju kam përgatitur një video me këshilla se çfarë mund të hedhim në ngrirje për ta patur kollaj gjatë muajit të Ramazanit, por gjithashtu dhe nëse jeni dikush që punoni dhe vini me vonesë në shtëpi dhe doni që gjellën e darkës ta bëni shpejt e shpejt, këto ide do t'ju hynë ndihmë edhe juve. Po e nis me një 2-3 ide për mëngjes, pra për sahur. Për mëngjes të dashur miq mund të përgatisni pitet pa maja. Këto pite janë shumë të mira pasi ti mbaroni dhe ti keni ftohur, mund t'i paketoni në qese dhe t'i vendosni në ngrirje. Kur ju duhen, do të nxirrni nga ngrirja vetëm aq pite sa ju nevojiten dhe mund t'i vini në sobë direkt për t'i ngrohur si që janë të ngrira, mund t'i vendosni në sobë, të ndizni sobën me 200 grad ose me 230 grad dhe t'i ngrohni për 10 minuta. Një metod tjetër për t'i ngrohur është në makinën e tostit. Por në makinën e tostit mos i vendosni të ngrira, është mirë që në darkë para se të flini t'i zbrisni poshtë aq sa ju nevojiten dhe tek fresku ato deri në mëngjes do t'jenë shkrirë, vetëm se të nesërmen do t'jenë të ftohta. Në këtë mënyrë ngrohni në makinën e tostit. Si që vepruam me pitet, mund të përgatisni dhe pankek. Përgatisni aq pankek sa të dëshironi, i paketojmë në përqese dhe i vendosim në ngrirje. Kur të na nevojiten, zbresim një paket poshtë që në darkë dhe në mëngjes ato janë të shkrira. Thjesht i ngrohim në makinën e tostit, ose mund t'i ngrohni dhe në furrë. I shtrojmë në një tepsi furre, i ngrojmë për 10 minuta me 180 gradë dhe janë gati për t'u konsumuar. Në ngrirje për mëngjes mund të vendosni gjithashtu pite Ramazani. Edhe këtë recetë e kam dhënë në kanal shumë herët, nuk e di a e keni parë apo jo, por kjo pite është shumë e shijshme. Është krokante nga jashtë, e butë nga brënda dhe mund ta konsumoni me djath apo me çaj, me çfarë të dëshironi. Në përgjithsi, vjera ime nga këto pitet e Ramazanit bën disa dhe na i ndan neve gjatë kësaj kohe dhe i ndan të ngrira, kuptohet. Në ngrirje mund t'i vendosni në gjysmat, pra të prera në gjysma, në këtë mënyrë nxirrni poshtë, pra zbrisni tek fresku që në darkë vetëm gjysmën e pites dhe nesër në mëngjes thjesht e ngrohni e keni gati për ta konsumuar. Kush ka qenë në Turqi i një shumë mirë gëzlemet dhe janë shumë të shijshme. Edhe gëzlemet e dashur miq mund të përgatisni aq sa të dëshironi dhe t'i vendosni në ngrirje t'i keni gati për në mëngjes. Gëzlemet e dashur miq kaq të mdhaja sa që kam bërë unë mund t'i prishni në fundin e furrës. Gjithashtu për mëngjes mund të vendosni në ngrirje dhe peta të gatshme. Peta të gatshme varet se sa i bleni paketën, unë në përgjithsi i paketoj nga 3 nga 3, sepse kaq janë të mjaftueshme për familjen time. Ju, si pas personave që jeni në familje, mund t'i paketoni dhe më tepër ose dhe më pak. Edhe me petat e ngrira të dashur miq mund të përgatisni një mëngjes super të shpejt. Pra, petën e ngrirë do ta zbrisni tek fresku që në darkë dhe në mëngjes petën e keni të shkrirë. Në mëngjes do ta hapim, do ta palosim si drejt këndësh, do ta mbushim me djath apo me çfarë të dëshironi, e palosim dhe e pjekim në tigan ose po deshët dhe në furrë. Unë kryesisht i pjek në tigan edhe pse i mbush me vezë. Marifeti i këtyre byrekve është që t'i pishni me zjarë të ullët që të piqet mirë dhe harxha që kam brënda, pra veza që i hodhën të mpikset. Gjithashtu me petat e gatshme mund të përgatisni dhe byrek cigaren. Këtë recet nuk ua kam dhënë akoma, por është një recet super e thjeshtë. Një petë të gatshme e hapim të madhe si që kemi, e presim në tre këndsha të vegjel të vegjel, në gjerësin e një gishti të dorës, dhe po deshët mund t'i vendosni pak gjiz ose pak djath, nuk ka hiç problem, por dhe bosh janë super të shijshme, sepse mund t'i ngjyeni ashtu krokante në reçel. Këto byreçka cigare skuqen në vaj.
Nëse do t'i ngrini, nuk do t'i ngrini të skuqura, do t'i ngrini kështu si që keni palosur dhe kur t'ju duhen, këto nuk ka nevoj t'i shkrini më përpara, do t'i hidhni në vaj, pra të skuqen, të ngrira si që janë. Këto pra të dashur miq ishin dhe recetat që ju këshilloj të vendosni në ngrirje për të patur mëngjese të shpejta. Le të filloj me përgatitjet e tjera, pra me vaktin e darkës. Për vaktet e darkës të dashur miq, gjëja e parë që do t'ju këshilloja do t'jen qoftet. Me qoftet mund të bëni gjellra të ndryshme, mund të bëni dhe supra të ndryshme. Qoftet e vogla mund t'i bëni si me oriz, ashtu dhe me bulgur. Në kanal ju kam dhënë dy receta në lidhje me këto lloj qoftesh. Pra, mishit të grirë i shtojmë një kokër qep që ja kullojmë ujin që mos të prish konsistencën e qofteve, erzat si pas dëshires dhe një filxhan bulgur ose një filxhan oriz. Edhe me bulgur dalin shumë të shishme edhe me oriz. Pra, nëse në ngrirje do të keni nga këto qoftet e vogla, mund të përgatisni supën takfak. Në kanal keni dy lloje supash me nga këto qoftet, njëra që është e kuqe, pra që është me domate, me salcë dhe është me qoftet me bulgur, dhe tjetra që është me qoftet me oriz që është e bardhë dhe prerë me kostë dhe bezë. Këto lloj qoftesh të dashur miq mund t'i përgatisni gjithashtu dhe në gjell me lëng, gjell me patate, me qofte të vogla dhe me perimet e tjera çfarë të dëshironi ju, si tip turlie. Mund të përgatisni qofte shtëpie, pra qofte me mish të grirë, pak thërrime buke, qep dhe erza. Këto lloj qoftesh të dashur miq mund t'i përgatisni nesër pas nesër me tavë me patate. Ose mund t'i skuqni dhe thjesht në vaj dhe t'i shërbeni me çfarë të dëshironi. Mishin e pulës të dashur miq, kur e blini, për shembull ne e blejmë dhe e fusim direkt në ngrirje siç e kemi. Do t'ishte mirë që ta marinoni, ta lini një natë në frigorifer poshtë të marinuar dhe pastaj ta ndajmë në qeska dhe ta vëmë në ngrirje. Kjo ide do t'ju shpëton të shumë punën kur vini i lodhur nga puna në dark. Për shembull, ju do ikni në punë dhe doni që kur të vini darkën ta përgatisni shpejt e shpejt. Një nga këto paketat me pulë të marinuar ose pulë ose gjoks pule ose kofsha pule, krap pule, të cilat i keni marinuar, e zbrisni një paket poshtë dhe derisa ju të ktheheni nga puna, paketa është shkrirë. Ju kur vini, thjesht do të prisni ca patate, do të vini thelat e pulës që i keni gati të marinuara dhe do të afusni në furrë dhe darka është gati. Me gjoksin e pulës, pra kur keni bërë pazarin dhe keni sjellë në shtëpi gjoksin e pulës, mund të përgatisni gjithashtu qofte me gjoks pule. Këto lloj qoftesh mund t'i përgatisni dhe thjesht si nuggets, pra si qofte të thjeshta dhe t'i keni gati, ose mund t'i përgatisni dhe të mbushura si që kam përgatitur unë në këtë video. Me gjoksin e pulës mund të përgatisni gjithashtu dhe doner. Pra ta marinoni, ta bëni si rulo dhe ta vendosni në ngrirje. Ditën që do t'ju duhet mund t'a përgatisni dhe krajnjë pilafi, pra e prisni hol hol dhe thjesht e skuqni. Ose pran disa petave që i keni blerë të gatshme mund të bëni doner. Në ngrirje të dashur miq gjithashtu mund të përgatis një qeska me kaurdit të gatshme, si me mish të grirë, ashtu dhe me kaurdit gjoksi pule. Këto lloj qeskash të gatshme me kaurdit mund t'ju ndihmojnë që të përgatis një diçka të shpejt kur vini. Për shembull, duke e patur kaurdin gati në ngrirje, kur vim nga puna të lodhur, mund të përgatisim një musaka me patëllxhane shumë shpejt. Mund të përgatisim një musaka me patate shumë shpejt, sepse kaurdin e kemi gati dhe është shkrirë në frigorifer gjatë gjithë ditës. Thjesht do të presim patatet, do të përgatisim një bashamel dhe do t'i shtrojmë kaurdin që ne e kemi gati. E fusim në furrë dhe darka është gati. Me kaurdin e gatshme mund të përgatisni gjithashtu dhe lazanja. Edhe për lazanjen është një kollajlik që kaurdin ta kemi gati. Me kaurdi gjoksi pule të gatshme mund të përgatisni tavë me brokoli dhe lule lakër.
Gjatë kohës që lule lakra dhe brokuli zien, pra për 10 minuta, ne përgatisim thjesht një bashamel dhe kaurdin e kemi gati. Pra vendosim copat e brokolit, i shtojmë kaurdin që kemi gati, i hedhim dhe bashamelën dhe ja ku e kemi një dark gati. Pra të dashur miq, nuk e di a i keni bërë akoma pazarin për këtë muaj, pra për muajin e Ramazanit, po kur ta bëni mendoheni dhe njëherë faktin që mishrat që do të merni, si kur t'i përgatisni dhe t'i hidhni në ngrirje të gatshme, do ishte shumë më kollaj për punët në vijim. Kaurdit e mishit, pra si të gjoksit të pulës, ashtu edhe të mishit të grirë, do t'i hidhni në përqeska pasi janë ftohur. Në ngrirje të dashur miq mund të hidhni gjithashtu byrek apo dhe pica. Nëse do të hidhni pica, mund t'i bëni picat pak më të vogla, si pica personale, e hapni brumin, e lini pak të vi, 10 minuta, e mbushim me asortimentet e sipërme dhe i vendosim në përpjata plastike dhe i fusim në ngrirje. Kur pica ka ngrirë, i paketojmë në përqese. Me që picën e kemi të ngrirë, pra e fusim direkt dhe e pjekim. Kur e shihni që për sipër ka marrë ngjyrën e dur, pra dhe asortimentet janë pjekur siç duhet, atëherë e nxjerrim nga furra, vetëm kaq, është shumë e thjeshtë. Në ngrirje gjithashtu mund të përgatisni dhe byrek të dashur miq. Herën e fundit ju kam treguar një byrek me peta të gatshme. Atë lloj byreku mund ta përgatisni si me mish të grirë, ashtu dhe me gjiz, kose vez, por gjithashtu dhe me spinaq. Byrek të dashur miq mund të hidhni në ngrirje dhe byrekët që hapi me tërheqje. Edhe atë lloj byreku nuk e gjen gjë hiç. Thjesht vendoseni në një pjatë plastike byrekun që e keni rrethuar, e keni bërë në formë rrethore. Vendoseni në ngrirje sa të ngrihet dhe kur byreku ka ngrirë, pra del si e ruan formën, atëherë mund ta paketoni me qese. Kur t'ju duhet, thjesht do ta nxirrni të ngrirë, nuk ka nevojë që ta shkrini më përpara. Në ngrirje si para përgatitje mund të fusni dhe sarmat, por këtë po e lë për nikoqiret, po e lë për ato që kanë kohë, sepse e di që është diçka që do pa kohë. Megjithatë, unë në videon e sarmave ju kam treguar teknikën më të thjeshtë për të përgatitur sarma. Sarmat e hedhura në ngrirje nuk i gjen asgjë, madje dalin si kallëp siç i keni vënë. I rreshtojmë në tenxhere një nga një, i hedhim ujin e nxehtë, i vendosim një gur, nuk ka hiç nevojë që t'i shkrini. Këto ishin ato që doja t'ju sugjeroja të dashur miq, nëse ju keni ndonjë ide tjetër, mund të shkruani në komentet më poshtë për të ndihmuar të tjerët që kanë nevojë që duan të përgatisin gjëra që t'i kenë gati për ditët që punojnë me orë të gjata ose për gjatë kohës në Ramazanit për ta patur të thjeshtë përgatitjen e vaktit të darkës. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kur mangët në shtëpit tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.